një 24 orët e fundit në jetën e mbretëreshës Elizabeth, një pasqyrë në botën e monarkisë britanike. 2. Mbretëresha Elizabeth e 2, ikona e monarkisë britanike, ka një ditari të mbushur me detyra. Kjo video do të hedhë dritë mbi 24 orët e saj të fundit. 3. Dita fillon në orën 7:30 të mëngjesit. Elizabeth zgjohet nga krevati i saj luksos. 4. Një staf i plot i priton atë me një mëngjes të pasur. Ajo merr kohën për të shijuar çdo grim. 5. Pas mëngjesit, ajo merr pjesë në lutjen e mëngjesit. Feja është një pjesë thelbësore e jetës së saj. 6. Në 10:30, ajo fillon ditën e punës me leximin e dosjeve shtetërore. 7. Ajo kalon kohën duke u informuar për çështjet më të rëndësishme të vendit dhe bota. 8. Pas leximit, ajo merr pjesë në takime me këshilltarët e saj. 9. Ajo dëgjon me vëmendje mendimet dhe idetë të tyre, duke i trajtuar me respekt. 10. Në mëngjes, ajo gjithashtu merr kohë për të kontrolluar korrespondencën e saj personale. 11. Pas drekës, ajo kalon disa orë duke u relaksuar. 12. Kjo mund të përfshijë leximin, dëgjimin e muzikës, ose ndonjë hobi tjetër. 13. Në mesditë, ajo ndonjëherë merr pjesë në ceremoni zyrtare. 14. Pas kësaj, ajo kalon disa orë duke punuar në zyrën e saj. 15. Ajo përgatitet për takimet e mbrëmjes, duke lexuar dosje dhe dokumente. 16. Në orën 5:00, ajo merr një pushim për çaj. 17. Ky është një moment i rëndësishëm i ditës së saj, pasi ajo merr kohë për të reflektuar. 18. Pas çajit, ajo vazhdon punën e saj në zyrë. 19. Ajo përfundon punën e saj në orën 7:30 të mbrëmjes. 20. Mbrëmja vjen dhe ajo fillon të përgatitet për darkën. 21. Ajo zgjedh veshjen e saj me kujdes, duke u përgatitur për çdo event të mundshëm. 22. Darka është një moment për të shijuar ushqimin dhe për të biseduar me familjen. 23. Pas darkës, ajo ndonjëherë shikon televizion ose lexon. 24. Para se të shkojë në shtrat, ajo kontrollon përsëri korrespondencën e saj. 25. Në orën 11:00 të mbrëmjes, ajo përgatitet për të shkuar në shtrat. 26. Ajo bën ritualet e saj të mbrëmjes, si të larë dhëmbët dhe të vesh pijamasën. 27. Ajo merr kohë për një lutje të fundit para se të fikë dritat. 28. Kjo është fundi i një dite të zakonshme për mbretëreshën Elizabeth. 29. Megjithatë, çdo ditë është ndryshe për të. 30. Ajo gjithmonë është e gatshme për ndryshime të papritura në programin e saj. 31. Ajo është një grua e fortë që e mban veten me dinjitet dhe respekt. 32. Ajo është një simbol i monarkisë britanike dhe një figurë e dashur për popullin e saj. 33. Në këtë video, kemi parë se si jeton mbretëresha Elizabeth. 34. Kjo është një pasqyrë e thjeshtë, por e saktë, e jetës së saj. 35. Ajo tregon se si ajo kalon çdo ditë me përkushtim dhe përgjegjësi. 36. Ajo tregon se si ajo i trajton detyrat e saj me seriozitet dhe respekt. 37. Ajo tregon se si ajo mban veten si një figurë monarkale. 38. Kjo është jeta e mbretëreshës Elizabeth, një grua e jashtëzakonshme me një jetë të jashtëzakonshme. 39. Kjo video ka qenë një udhëtim në jetën e saj, duke treguar se çfarë do të thotë të jesh mbretëresh. 40. Shpresojmë që të keni shijuar këtë vështrim në 24 orët e fundit me jetën e mbretëreshës Elizabeth.